Por këtë arsir, për nga meri Allah në hadithën kutsi ka thonë, Men adeli walijen, faqad adhëntuhu bil harb, ai që ma shqetson një dashamir, Allah u ka me shpal luft bashk me ushtrinë e ti. Kush ka guxim dhe kush ka mundësi me hin luft me Allah në zëvëgjel, gjithë që kanë hin luft me Allah në zëvëgjel, e kanë hub luft. Edhim për shka? Për shka këse Allah u ka premtu dhe Allah u se thënë premtim. Banu që du unë, mos e baj dert kush qëtëson, se këdo të kenë punë pastaj me mu. Dikuj, i ka sulmu Allah u azze o gjel, me smunje të lojlojshme të cilën, Allah u azze o gjel, ja ka ngut dënimin me i përgdhejrë, dasha mirë dhe ato që i dënë Allah u azze o gjel. Tregon një hoqë, parën di afë, vendin e Macedonisë, që një gjematli ka qenë penges për një hoqë, apo ka bon problem për një hoqë, Allahu Azze wa Gjell ja ka ngut dënim. Këta po e përmen, vetëm me i tregu atinve që imbon me në gjemdhoj, dhe të ndajnë mi pengu fjallë të Allah, dhe fjallë të penga merit Allah, se Allahu Azze wa Gjell gjelozon, dhe penga merit Allah gjelozon. Ki gjemon i thjesht, problematik, probleme në gjami, probleme në shoqëri, probleme dhe të lovi, dhe gjithashtu ka dar që me dal një zonë i keq i gjamis. Allahu Azze wa Gjell mas një javë, gjallin e vetë ja ka sprovu me kancer. Bela në dunjon, bela në varë nëse s'ka pëndim, bela për Allah në ditën e gjikimit që ka thonë për nga meri Allah. Allah azze wa gjelë gjdo rëp ka me afru për ati dhe mi thonë, ku janë dashamirët e tu? Ku është fuqia jo? Ku është sultanati jo? Ku është pozita jo? Ku është policia jo? Ku është ushtria jo? Tha që qënë gjatë nuk shëhë vetëm zjarë, që qënë majë nuk shëhë vetëm zjarë, që qënë para vetës nuk e shëf vetë atë që e ka vepru. Pra Allah Azze wa Gjell e ka mbrojt këtë qoqëri dhe ka për të mbrojt. Pra Allah Azze wa Gjell ka lip prej neve për misim, ka lip prej neve mu ba që në donë Allah. Allah Azze wa Gjell nuk në donë nëse ne nuk i përgjigje me thires Allah, nuk i përgjigje me thires Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pra ata, në kanë thirë që të përmisohë. Ata, në kanë thirë që i vetit negative. Hëtë no, hidhrohë me to njëherë dhe për gjithmonë dhe në gjithë në gjikim. Mos vene tërpë me përmisu vetën tonë. Mos vene tërpë me pranu fajnë tanë. Po të vene tërpë me vazhdu me fajnë. Dhe në tërpë që Allah u tas dhe o gjelë mos më ju përgjit. Më ju përgjit kër është let dhe me lan kër është vështir. Më ju përgjit kër të ka të bojë me qërë, me lan kër të ka të bojë me vetën tonë. Kësë Allah u porosit dhe thot, ja ju e ledhina amenu, ku enfusekum, u ahlikum nara, o ju që keni besu, shpëtone vetën të uaj dhe familjen tuaj nga zjarmi gjenemit në dit që lanë gjekse nuk do tjetë veqëm gurt edhe njerëzit do të qëndror lanë gjekse jo që diçka të gjek po ti do tjesh lanë gjekse. Paramendo lajdashën musliman në ditën e vetmis me Allah në zëvajgjel kur ti nuk i pranu që Allah të zëvëgjel, ti përgjigjesh, ta përmisoj vetën tonë.